kisha sugjeru krejtve që ne të punojnë mos të ndëgjojnë fjallët edhe para gjykimet e huja. O ne të punojnë të këshyrin dëshirat e veta, mundësit e veta, cilat mundësi i kanë, ato ne të shfrytëzojnë, ne të punojnë edhe të rrisin fëmijët, ato që janë këtë situatë, për shembull se ka plot. Edhe tash, inshallah, as kam nuk e provon Zoti, po ajo që është këtë situatë, sikur që im kanone, vetëm ne të punojmë edhe mos të ndëgjojnë çka thojnë anash. Sot për punëdore, thotë se nuk ka shumë të interesuar, duke i përjashtuar këtu diasporën. Ka të interesuar, po jo, dhe sa duhet, nuk është. Ma shumë jam të interesuar diaspora, për këto punim veshjet komtare dhe për punime dore, diaspora janë ma shumë të interesuar. Se këto të na ma pak, se ka shumë që po punojnë, edhe tash cila e ka dikon familje që i punon, për shumë, edhe nuk është që i blenë adhe në krejtë. Po shumë, vesh rrallë që ka të interesume për akështu, për gjatë festave, për dasma, për ka që jenë edhe këto të interesume, veç diaspora është më shumë interesume për veshje këtane. Po këto veshje të mdhaja marin më shumë ko, marin një javë, po vaki edhe dy, e këto të voglat për fëmijë, ma pak, një orë, dy orë, ma orët sa, ma fështirësht. Ma fështirësht me punu të voglat, se do shkej detajet një abo, si kur të mdhaja, ama ajo është, materiali është i vogël, edhe është pak ma fështirë ato me bo original, si kur të mdhaja, ama ajo është ma e vogël. Për shembull, dikush i lipin për 6 muaj, për 3 muaj, ato jenë shumë vogla, qysh me manovru atë një tro material, është. Po do të, pa tjetër mi e dojnë mi po. Veshët që Sonja Bedri punon janë nga më të ndryshmet, kështu që dalojnë edhe nga regionet. Ajo nga tregon se ka porosi për veshje edhe për foshnja 6 muajshe. Dalojnë, duka gjinë ka veshje tjetër, me dvegja ka tjetër, me drenica ka tjetër, na anomarova kina tjetër. Po jo që farë lojit veshje fëmëtare? Na i kina më shumë koqezi, jele, kepshelak, tash pivojnë edhe këto si daloma, si tash të këtu, kjo koha moderne. Se për para, i kanë bajt kështu me pshelak, jele, pshelak edhe shami, edhe këmishën fustanin e gjatë. E tash, po ndryshojnë, tash më varët, qarë modeli peshe për shembul në internet ose me një dalsëm tjetër, e donë edhe ajo qashtu mja bodhë, pësës është e krajinës të unë, ajo e donë qashtu, për shembul. Tash i donë edhe Shqipëris, dikush Tjugu, dikush Dveriju, dikush varët se qysh. Nuk lërësot. Tena, jo, nuk lërësot. Sa është, sa e ka vlerën, nuk lërësot. Për shembull, tritë nuk punon kur kush pundore, që punojmë në mushat e mesme. Edhe do që jenë edhe ma të shtyme në moshat, në mushat e mesme, që punojnë. Tritë nuk punon, ama nuk ja din vlerën. Për shembull, kur ti thuish që kjo, sa kushton që kaqë? Thotë, u, që kaqë, e kinë qitore dhe ma lirë, po në qitore ajo nuk ja din vlerën që ajo në qitore është tjetër e punume në fabrikë, kjo e punimdore është, punimdore ka ma shumë sakrifis, ma shumë uni, ma shumë vlerë, po që shtu të tritë ma nuk ja din vlerën se nuk kanë punu vetë edhe nuk e din. E aveq aj që e punon për shemën, ose aj që është shumë marak në ato, aj ja din vlerën. Si një grua që rriti djallën e saj e vetme, me djersën e balit pas humbje së burit, Bedria thot se u paragjukua shumë për faktin që punonte. E sot, pas gjithë kësaj kohe, ajo ka një mesaj për të gjitha gratë që kanë historitë ngjashme me të. Kisha sugjeru krejtve që ne të punojnë, mos të ndëgjojnë fjallët edhe paragjukimet e huja. O ne të punojnë të këshyrin dëshirat e veta, mundësit e veta, cilat mundësi i kanë, ato në të shfrytëzojnë, në të punojnë, edhe të rrisin fëmijët, ato që janë këtë situatë, për shembull se ka plot. Edhe tash, inshallah, as kam nuk e provon Zoti, po ajo që është këtë situatë, sikur që im kanone, vetëm në të punojnë edhe mos të ndëgjojnë çka thojnë anash, po ta këshirin drejtimin e vet, se me punë arrin çdo gjë. E arrin edhe suksesin, e arrin edhe famën, edhe kreti arrin me punë. Pa punë s'ka.